Ushtria e Kosovës është pajisur me dron për reaktar dhe lajmin të cilin Ministria e Mbrojtjes nuk e konfirmonte qartë deri më tani, e bëri publik kryeministri Albin Kurti përmes disa fotografive. Nga ana tjetër, Ministri i Mbrojtjes Armand Mea e shkruan se procesi i blerjes së dronëve nuk ka qenë i lehtë, FZK me shpirtin luftërak të trashëguar nga UÇK-ja dhe pajisjet moderne që ne po sigurojmë çdo ditë, po bëhet ushtri e pasueshme dhe garantuese e paqes në Kosovë, tha ministri. Por mediat në Prishtinë kujtojnë se Kosova nuk e kontrollon vetë hapësirën e saj ajrore, duke mos garantuar kështu përdorimin e këtyre dronëve. Në përputhje me rezolutën 1244 të Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara dhe marrëveshjen teknike ushtarake të vitit 1999, por edhe me ligjet e Kosovës, komandanti i misionit të KFOR-it, Dai Natos, është përgjegjës për sigurinë e hapësirës ajrore të Kosovës. Agjencia e Shërbimeve të Navigacionit Ajror të Kosovës menaxhon vetëm hapësirën e ulët ajrore, duke ofruar shërbime për aeroplanët civil, uljen dhe ngritjen nga aeroporti i Prishtinës, por hapësira lart ajrore, nga 6250 metra dhe më lart, e hapur për trafikun komercial që nga viti 2014 është nën kontrollin e Hungarisë, sepse Kosova ende nuk ka arritur kapacitetet e nevojshme për ta menaxhuar vetë hapësirën e saj ajrore. Përveç përgatitjes e blerjes së pajisjeve që nevojiten për ta kontrolluar këtë hapësirë, Kosova duhet të antarësohet edhe në organizatën ndërkombëtare të aviacionit civil.